Jemi rikthyer për pjesën e fundit të miqtë dashur të kafe shqeton në këtë tomor kur 20 janar 2021 sigurisht është momenti për të bërë edhe një analizë të 2020-s dhe nëse ka pasur një trend rritës që ishte shenjë mirë dhe jo shenjë keqe gjatë vitit pandemik ka qenë lexueshmëria dhe do të flasim tani me një vajzë sigurisht është nga ato vajza që diç flet kur vjen puna tek librat është botuesja simpatike Arlinda Dudaj. Mirëmëngjes Arlinda, si jeni ju? Mirëmëngjes Flavio, mirë. Fakt faleminderit shumë për fjalët le të themi prezantimin, shumë elegant. Falenderoj. Në fakt po, është vërtet është ndier një lloj trendi pozitiv jo vetëm në Shqipëri, madje në botë shumë se sa në Shqipëri dhe ky është një lajm i mirë. Natyrisht është uroj që njerëzit në momentin që ka nisur të rilexojnë, ta kapin leximin ndoshta në një moment edhe pak të vështirë, mbase uroj domethënë që kjo gjë të vazhdojmë më tej. Dhe ne natyrisht po vazhdojmë punën tonë. Sigurisht, ashtu duhet. Çështja është një pyetje kështu ndoshta me hile pak ky brez i ri që po i rikthehet leximit jo për detyrim shkollor, po blejnë libra për kënaqësinë dhe shijen e tyre shpirtërore apo për Instagram, se i shohim të kenë pushtuar librat Instagramin ashtu si lingjeria. Janë në fakt e vërtet Flavio, janë të dyja. Janë pak të dyja, por megjithatë, nëse arrin njeriu arrin dhe i duket interesante që një libër nëse e nxjerr Instagram ti dukesh interesant. Kjo është një lajm i mirë, sepse në një moment të tillë ku e gjithë bota është sulur pas konsumizmit ekstrem, pas le të themi mallrave pa kufi që konsumizmi, në fakt. Normal. Kapitalizmi është i tillë, është shumë bukur që nëse duket trendi edhe moderne të kesh edhe një libër dhe të postosh edhe një libër, pra të dukesh i ditur. Dhe kjo është pjesa e parë. Natyrisht nuk mund të themi që është gjithçka, sepse e rëndësishme që ato libra që ti ke, ti lexosh. Në fakt mua në diskutime edhe në që kam pasur edhe me miqtë mi, këtë më kanë thënë që ne kemi marr libra të cilat i kishim bler, i kishim aty dhe nuk i kishim hapur dot. Për shkak të vrapit dhe asaj jetës që jetojmë në fakt, se nuk është e lehtë. Njerëzit kanë probleme të tjera shumë të mëdha, le të themi sa të lexuarit, edhe natyrisht i lexuari ka kaluar në plan të dytë, por të tretët, të katërt tek e fundit. Por do thoja që gjithsesi është një lajm i mirë ky rikthim. Sidomos për brezin e ri, unë në fakt për brezin e ri kam një çik akoma probleme, sepse lexon shumë pak. Natyrisht është një brez i yni, po themi, brezi im me tutje që i mësuar të lexojmë gjithmonë dhe e kemi vazhduar për inerci, por brezi i ri, sidomos fëmijët e kanë problem, e kanë shqetësim të madh. Duhet në fakt të adresuar ai shqetësimi. Gjithë të flasim pak për 2020, besoj e ke bërë një analizë, cila ka qenë kopertina më e shitur, pra se të futemi nëse ka qenë përmbajtja apo dizajni dhe faqosja e kopertinës që e kanë bërë atë shitje. Shiko, në fakt, unë mendoj që tek librat, ndryshon si me mallrat e tjerë, është pa tjetër brendia ajo që bën që një libër të shitet, brendia. Brendia dhe sidomos sa është një njohur autori, sa ka pasur edhe prezantim botëror, zakonisht ne në fakt nga që botojmë shumë libra të huajsh, natyrisht promovimi që i bëhet jashtë, do përçohet edhe në Shqipëri, dhe ndërkohë kjo ndikon pa tjetër tek shitja. Një nga librat më të shitur të 2020-s, po do thoja fundi 2019-s, 2020-s, ka qenë libri i Michelle Obamas, Të bëhesh, edhe është një libër që vërtet ka pasur lexueshmëri. Kjo ka rëndësi, nuk ka rëndësi shitja, ka rëndësi të lexohet. Po pikërisht, si është ky dallimi midis shumë i shitur dhe shumë i lexuar, që ta kuptojmë pak? Shiko, Flavio, janë të lidhura, domosdoshmërisht, sepse nëse është i shitur, pa dyshim që është dhe i lexuar. Normal. Sado që ne themi që një moment jo të gjithë e kanë lexuar librin që kanë bler, por shumë i shitur do thotë shumë i lexuar. Natyrisht duhet ta ngatrojmë pjesën e të thënit sepse shpeshherë thuhet letërsi komerciale. Ka qëllon që edhe një nobelist të jetë bestseller, të jetë libër shumë i shitur. Po komercial, fjala komercial ka një kuptim pak konotacion pak negativ do thoja. Por që edhe negativ nuk është. Dhe nëse një libër është i shitur, është shumë mirë që është rëndësika që të lexohet. E kuptoj. Natyrisht, nga autorët shqiptar duket sikur i kemi harruar.
A, në fakt po, po un kam marr këtu një libër që doja ta prezantoja. Në fakt është libri një pikërisht një autore shqiptare, bestseller. Për shembull, Brunita Zlami është një autore që është mësuar ti bestseller Brunita Zlami. Dhe lexohet nga të gjitha brezat. Po, pikërisht. Është mësuar ti bestseller dhe kjo është një lajm i mirë. Dhe ky është libri i saj fundi që ka vetëm një muaj që ka dalë, Fluturimi i fundit. Një libër ku Brunita vjen shumë më e rritur, do thoja, më e rritur si shkrimtare, edhe sepse ajo ka filluar të shkruaj në një moshë shumë të re, dhe me kalimin e kohës natyrisht e ka perfeksionuar shkrimin e saj. Njihet Brunita Zlami për mënyrën se si ajo i shtjellon historitë, domethënë ka një fantazi shumë të zhvilluar. Edhe lidh ngjarje natyrisht me temë nga Shqipëria. Dhe kjo është gjë e bukur dhe lajmi i mirë, është një autore shqiptare që shkruan kryesisht për vende që ne i njohim, për fenomene që ne i njohim dhe për këtë arsye është shumë e pëlqyer. Në fakt ky është një libër vërtet shumë i bukur. Ma lejo një analizë gjinore, duket sikur vitet e fundit kemi revanshin e grave shkrimtare pas një periudhe, le ta quajmë, gati obskurante të realizmit socialist edhe në letërsi, ku ishin këta burrat e mdhenj të penës. A është kështu apo është konstatim si profesor? Po, kjo është shumë e bukur, jo, edhe jo, nuk është as pak si profesor. Tani, në fakt, është e vërtet që mbas rënjes së komunizmit, shumë nisën të shkruanin, dhe nisën të shkruanin, kemi dhe shumë grafomani, Flavio, për hirës së vërtetës. Do me thënë, kemi çdo kush që mendon që mund të shkruaj dhe mund të botoj, sepse ka njerëz që botojnë edhe me shpenzimet e veta, do me thënë, dhe priren që të natyrisht të botojnë dhe jo çdo gjë që ne shohim, është e mirë. Por që natyrisht revanshi është mbar botror, do thoja, do me thënë revansh, duke si fjale keqe, por që femrat kanë atë ndjeshmërinë. Balancim, le ta qenë balancim. Është një balancim shumë i bukur, do thoja. Po ndërkohë kemi shkrimtarë të njohura në botë që ta kanë marrë dhe Nobelin, po është e vërtetë ajo që thua ti, edhe për sa i përket Nobelit, ka shumë pa gra që e kanë marrë ata. Po gra me të vërtetë që kanë bërë një letërsi të madhe. Dhe në Shqipëri natyrisht kjo tendencë ndihet. Po mos do doja të ndaja në fakt burra dhe gra, e rëndësishme është letërsia e mirë edhe cilësia, pa i ndarë domethënë në aspektin gjinor. Kjo ka Brunita ka këtë natyrisht. Brunita ka këtë veçanti që duke qenë edhe grua, kap një gam pak më të gjerë sepse prek jetë, kryesisht jetë grash. Dhe në fakt grat janë figura shumë të rëndësishme qendrore në librat e saj. Por natyrisht bashkë me pjesën tjetër, sepse natyrisht kjo është jeta. Jemi të dyja palë. Më lejo diçka, një të veprojmë, ju të jemi armiq. Normal. Më lejo një pyetje të vogël, këto 3 javë sa kanë qenë autorët që kanë mbritur në dyert e shtëpisë tënde botuese? Do kemi botime të reja? Kemi botime të reja? Kemi, unë në fakt disa edhe i kam sjell në fakt libri më i fundit. Është një libër, një graphic novel, një novel grafike, Flavio, që është një gjini krejt e re, do përpiqem tash nëpërmjet Skype-it ta të bëj një shfletim për të kuptuar se si është libri nga brenda. Është një për Van Gogh. Atëherë është jeta e Vincent Van Gogh-ut në Arles, ku ai dihet që bëri ato pikturat më të njohura, më të tjerëzakonshme për cilat flet e gjithë bota dhe që sot kushtojnë për ankande miliona euro, nuk e di, domethënë. Aty bëri disa nga pikturat më të rëndësishme dhe në fakt autorja Barbara Stock, që është një autore holandeze, në fakt këtë libër e kam edhe pak personal sepse kam përkthyer vetë, jo nga holandishtja, kam përkthyer nga gjermanishtja, do të jem i sinqertë, në fakt duke i marr leje autores, unë nuk di holandisht, është një libër që komunikon përmes tekstit, që është shumë i sintetizuar siç ndodh tek novelat grafike, dhe këtyre ilustrimeve të jashtëzakonshme, sepse Barbara Stock, që është autorja e këtij libri, është një nga ilustratorët më të mira në botë dhe me këtë libër ka fituar edhe çmime, sepse vërtet ilustrimet brenda janë dashuri, do thoja, nuk di se çfarë fjalë tjetër përdor. Dhe përveç se ky është një libër i jashtëzakonshëm, është një libër shumë i bukur ku ti mëson, pavarësisht se ne mua më kujtohet që në fëmijëri lexoja atë librin e madh të trash, Etje për jetë, që flet pikërisht për jetën e Vincentit, dhe këtu më kujtohen shumë pasazhe nga ai libër, sepse është momenti tash ku ky ishte në kulmin e vet. Është një libër ku
që tregon më shumë se sa gjeni ishte Vincenti, se këtë e dim të gjithë, idenë e tij të jashtëzakonshme për të punuar së bashku, për të mos qenë individualist. Një ide filozofike shumë e bukur që del çuditërisht dhe përmes një novele që ti thua, o kë si ka mundësi sepse është grafike. Komunikon kaq bukur me këto ilustrime të jashtëzakonshme dhe edhe natyrisht me tekstin e sintetizuar. Ky është në fakt një gjeni e re Flavio dhe unë shpresoj shumë që një brez i ri që nuk ka dhe shumë nerva dhe kohë, do me thënë të kaloj... Për milenialet, një zhanër për përtacët, le ta themi. Shpejt, dhe unë mendoj që ne kemi në plan të botojmë vetë të tjerë, të vetë grafike, për të dhënë një... Po, unë mendoj që edhe në fakt kështë një galibrat më të freskët që ka dalë. Atere, e bëm top 5-ën e sugjerimeve për 2021-in, dhe në këto momentet, pak të në. E, 2021, shumë bukur. Ky është një libër jashtëzakonshëm, Fate shtrëngata, një libër që po lexohet shumë, ky po lexohet shumë, sepse është një libër shumë i veçantë, jo për temën që sepse kjo flet për dashurinë, për jetën mes dy njerëzve që duhet ta kalojnë së bashku, për martesën, se sa ajo është e mundur tek e fundit të jetë asnjëherë nuk është e përkryer, dhe pikërisht për këtë mos përkryerje dhe për çfarë ndodh në po themi, flet ky libër në një mënyrë shumë të ardhirë artistike. Libri tjetër, se nuk nga që pasë nësë kemi ko, libri tjetër është, për Fatet e shtrëngata do mund të flisja gjatë, në fakt. Libri tjetër është Izabel Allende, Për te i dimrit. Libri me i fundit, në fakt, trajton temën e racizmit, për mes historive të saj, në aty është e lidhur Amerika Veriore, ku ajo jeton sot me Amerika Latine, të cilën nuk e harron kur në asnjë libër. Dhe një libër tjetër që është vazhdimi në fakt i një është janë dy shkrimtarë, Jordan Rosenfeld. Ky është Buri që vëzhgonte gratë pas librit Buri që kishte vrasës. Kjo është Jo, i vëzhgonte, ky vëzhgonte sepse bëhet fjalë është thriller libri dhe ky vëzhgonte gratë për arsye të tjera. Për arsye të tjera, jo për t'i adhuruar, po për t'i vrarë. Në fakt këto janë, do thoja, më të fundit. Një pyetje të fundit, Alinda, nëse ma lejon, kemi parë të paktën në për rrjetet sociale një rritje edhe të trendit të këtyre librave të çuditshëm. Nga një ran janë librat konspirativ, teori, David Icke, dhe këto librat me këshilla për biznesin, librat e këtyre guruve. Është ndjerë në terma shqitjesh, apo janë këshu si shaka rrjetet sociale? është ndjerë. Jo, nuk është shaka, jo, është ndjerë. Mbesa duket njerëzit edhe ndikohen nga personazhet, dhe kjo është duket që tjetë e pashme. Do filloni ju të përdoni nga këto personazhet e Instagramit, do me thëmë, për të promovu librat tuaj të rinj. Po pse jo, nuk është ide e gabuar, por e rëndësishme është që të mos të prohet, sepse jo çdo gjë, jo suksesin jetë nuk arrijet thjesht me auto, si të bëhesh, si të. Do me thënë, shpesh herë gjërat janë edhe ti du të punosh me veten, duhet le themi, unë nuk e kam vetëm me librat, e kam dhe me një sër emisionesh që të mësojnë ty se si të gjesh burin me pare dhe të mos e vrasësh mendjen të zhvillosh veten tënde. E kam për gjithë, e kam dhe një këshill që ja u jap sidomos mamave që kanë vajza. Të përpiqen që absolutisht këtë model ekziston, se keçaj nuk kemi çati bëjmë, është në televizion, por të përpiqemi që vajzave t'ju themi mësoni të bëheni të diturja dhe të keni një gjë që ta keni për gjithë jetën. Sepse ai buri me pare sot është, nesër s'është, nuk e dim, domethënë se si do jetë. Nesër do ketë një 18 vjeçare tjetër. Dhe përpiqem. Pikërisht, sepse evolon, ka gjithmonë një motres aty. Nëse kjo është diskutimi, por unë duke lidhur me librat, është diskutimi gjatë, do duhet të kalojmë një tjetër emision për të folur për këtë, por do të thoya që edhe mesazhet që jap vajzave, lexoni, bëhuni të ditura, sepse kjo është një gjë që nuk ju largohet kur, është një aset që është shumë i çmuar dhe duket si një gjë pak patetike, por nuk është. Unë e kam provuar dhe absolutisht koha do ta vërtetoj që është kështu. Alinda Dudoj, faleminderit shumë, po e mbyllim pa shumë komente. Përshëndes.